Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në teatrin e Top Show-t. Mirëmbrëma juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit tonë. Videot celularë të ushtarëve grek që këndonin këngë me përmbajtje fyese për shqiptarët dhe turqit tashmë kanë bërë xhiron e botës. Në fakt, si të ishin hitet të rockstarve apo edhe të këngëtarëve grek që janë natyrisht shumë të pëlqyer edhe në vendin tonë, ato janë parë me kërshëri nga njerëzit, i kemi ndjekur, kanë zënë vendet kryesore në edicionet e lajmeve dhe në fund fundit kanë përzier popuj dhe kanë implikuar popuj dhe qeveri. Sonte në Top Show, në kontekstin e këti skupi mediatik, ne kemi vendosur të ngrëm një bised mbi raportet Shqipëri-Greqi. Për këtë tëftuarit e mi në emisionin e sotëm, janë Plum Gjufi, historian, diplomat, deputeti Lëvizje Socialiste për Integrimin. Më brëma, zoti Gjufi, në shërë dhe studio. Mentor Nazarko, kryeredaktorit për ditëshme në SABC, më brëma Nazarko, mirëseher dhe në studio. Panajot Barka, publicist, më brëma Barka, mirëseher dhe në studio. Dhe Mjal Naco, zëvënës i shpipit dhe informimit i organizatës Omonia, më brëma mirëseher dhe në studio, Naco. Ta janë tëftuarit tam për sonde, ndërko për ta risjel dhe për ta rifreskuar memorien, leta ndjekim dhe njerë atë video e cila në fillim u publikua në gazetën greke Tanea dhe më pas përfshiu naturisht edhe shtypin shqiptare edhe mediat elektronike në vëndin tonë. Ndjekim këtë material që paraqet edhe njerë videon e ushtarve grek duke kënduar një stërvitje të tyre. Kjo pra ishte kronika që paraqiste videon e ushtarve grek. Zoti Barka, një koment i parë në lidhje me këtë? Unë do njësësha nga fakti që ju thatë do të diskutojmë për marrëdhëniet greko-shqiptare dhe mendoj se nuk është një gjetje e durë për të diskutuar për këto marrëdhënie. Me gjitha të desha të thëmë që këj është një incident i dënushëm, shumë i dënushëm bile, por mendoj që është një rast të për sporadik dhe i veçan. Nuk dhjetë arsye pse e mbajnë një marsh të tilë për mendimi tim vjen që nga 10-vjeçari i parë ose i dytë i shekullit të kaluar, dhe nuk ka asë një lidhje asë me popullën shqiptarë në përgjithësi, asë me mentalitetin e popullit grek dhe për marrëdhënien me dy vendeve. Komendi tjetër, pjesa ditë një komend këto kishe ishte që gjithë zakonisht keq për mendimin tim që pikërisht një detaj i tilë u muar dhe po kthehet në Shqipëri si një pikë mbështetje për të shfrirë dufe të tjera nacionaliste. Aq më tepër që Greqia ishte e para, do më thënë, gazeta Tanea ishte e para që i publikoi, pati një mënyrë për të shmangur dhe për të mos helmatisur opinioni publik me një incident të shkëputur dhe të veçantë, dhe mendoj se mbajtja gjallë në Shqipëri, akoma edhe dje pati djegje flamurësh grek në Tiranë dhe në Fierë, pregon që përmendimin tim do më thënë që është një diçka që nuk i shërben as perspektivës, as realitetit të marrëdhënieve me dy vendeve, dhe ajo që ka më shumë rëndësi për mua është që ky moment i veçantë që nuk përbën mentalitet të popullit grek dhe të opinionit publik grek dhe të politikës zyrtare greke, e tha dhe ministri i mbrojtjes greke këtë gjë dhe jam plotësisht dakord me të, të shërbej si një mjet ose si shkas për të krijuar probleme kaq të mëdha, qoftë për opinionin publik shqiptar, qoftë edhe për marrëdhënien me dy vendeve, dhe mendoj se duke u marrë pikërisht me një marsh të tillë të dënushëm, e përsëris këto të dënushëm, ne në opinionin publik shqiptar do të thotë kthehet në një bumerang për vetë opinionin publik shqiptar, pra si se miret me këtë gjë për të mbështetur një politik ose për të shpalosur një qendrim ose për të parë relatat aq më keq kur ndodh që nga një shkak i tillë rimiren të gjitha njollat e murme që ekzistojnë në marrëdhënie me dy vendeve që kuptohet që do ekzistojnë dhe harrojnë një pjesë e madhe e tyre. Ta dëgjoj dhe zotin Naco në një koment parë në lidhje me të. Është për dardhur keq që nga moria e ngjarjeve shumë pozitive të marrëdhënieve shqiptaro-greke vjen një precedent i tillë
i cili i takon kategorisë së gjysmë të vërtetave, për të krijuar një imazh të keq dhe për të shfrirë disa njerëz dufe nacionaliste kundër miqësisë se popullit shqiptar dhe popullit grek që për fat të mirë në 10 vjeçaret e fundit po njef nivele të reja, duke nisur edhe nga fakti shumë kuptimplot që shumë shqiptar rojnë në Greqi dhe e kanë parë me sy të tyre se mendimi grek, ideja greke për shqiptarët nuk është as ajo e videos dhe as e shqiptarëve, është ajo e djegjes flamujve në mes të shesheve. Në ratë të parë u amplifikua një ngjarje që për mendimin tim po duke u nisur edhe nga deklaratat publike të ministrit të mbrojtjes së Greqisë, zotit Mimarakis, i cili i takon një ushtrie dinjitoze të NATO-s, vjet në dyshim, për faktin se të paktën planet janë xhiruar diku nga ty nga viti 2004 dhe ekziston dyshimi i plot se zëri nuk lidhet me figurën. Dhe ky është në këtë në kohën që po flasim bëhet një shqyrtim ligjor nga organet kompetente greke në lidhje me këtë video. Po ka bën një ndryshim nëse është e 2004-s apo është e 2007-s? Nuk për ajo nuk përbën asnjë dyshim, po fakti nëse planet janë të rrequr nga një stërvitje e komandove grek në 2004, dikush sot në mënyrë të sofistikuar mund të ketë futur vargjet ose fjalet që ne dëgjojmë në video për të krijuar një incident tjetër në vazhdim në incidentëve që shpeshherë duan të krijojnë në marrëdhënie shqiptare o greke, por që për fat mirë edhe klasa politike shqiptare, edhe klasa politike greke, edhe media greke, po edhe media shqiptare në pjesën më të mirë të saj, në pjesën më dinjitoze të saj, në pjesën më të pjekur të saj, gjithnjë nuk e ka pranuar. Nazargo, keni botuar tek ABC-ja sot një intervistë me një ish student në një nga shkollat ushtarake në Greqi. Po, po, edhe ai konfirmon ekzistencën e këngëve, do të them marsheve rreshtore të kësaj natyre, madje edhe me referenca të qarta për Vorio e Pirit, që janë përdorur edhe në shkollën ku ai studionte, do të thonë shkollën e lartë greke që quhet shpresat e reja, diçka e tillë, ose kujtohet ajo fjala konkrete në greqisht. Por që sipas ti ka patur reagim pozitiv, do të thonë momenti kur ai ka protestuar ndaj fundimit të këtyre marsheve, komanda e shkollës i ka hequr. Po ashtu bëhet fjalë për çvit? Në fund viteve, do të them 99-2000, do të them, është viti që ky person ka ndjekur shkollën. Po ashtu ai flet do të them për ekzistencën e marsheve që kishin së fond Turqinë, që ishin të egra, do të them, pak a shumë do të jetë i njëjti marsh, meqense gjeta të njëjtat referenca apo për përdorimin e hartave të vjetra, do të thonë që përmblidhin Bori e Pirit. Në stërvitje të... Jo në stërvitje, por në zyra ushtarakesh, do të thonë që ishin pjesë e komandës së shkollës lartë ushtarake të Athinës. Tani, unë dëgjova të dy zotrin dhe vura re, do të thonë që përzieheshin pak problemet. Nga zoti Naqo të paktën nuk dëgjova një dënim të qartë dhe të prerë të videos që do duhet ta bënte. Ndërkohë, nuk, do më thëmë vërë e që zoti Nasha nuk thot që ka qarqe, ose ka grupime, ose ka individ, apo jo, cilët janë duke bërë këtë në Greqi, këto janë qarqe ushtarake, këto qarqe individ, segmente të ushtrisë greke, do më thëmë që janë duke bërë këtë nuk e bën shqiptarë. Pra nuk, do më nuk ishin shqiptarë që shkruajtën të këtaneja, apo jo që ekziston kjo video. Do më thënë, kjo e nderon Greqin, fakti që Taneja shkruajti, fakti që ka reaguar opozita, fakti që zoti... Ka një reagim të opinionit publik. Kjo e nderon, do më thënë. Dhe unë, në editorialin që kam shkruajtë në lidhe me këtë çështje, duhet të them që e ka konsideroj reagim në shtetit grek,
do të thënë reagim korrekt. Pati një reagim simetrik, do të thënë ne reaguam me zëvendës ministrin e mbrojtjes, ata reaguan me zëvendës ministrin e mbrojtjes dhe e ndaluan aty. Bën hetime, do të thënë të policisë, ka një urdhër të komandës lartë ushtrisë greke që ndalon këto marshe dhe në fakt dhe intervista që ju cituat flet, do të thënë për një frym të tillë korrigjuese, pati vëmendje të opinionit publik, Tanea por edhe gazeta të tjera, pati reagim të ambasadës greke dhe mund të them që reagimi grek nisur nga përmasat e një vendi që ka probleme të tjera, më të mëdha reagimi i shtetit grek ishte korrekt. Ajo që nuk gjej korrekte, dhe më duhet ta them, ishte qëndrimi i Omonias. Do të thonë zoti Naçi është vetë këtu, që ishte një qëndrim krejt në divergjencë, do të thonë me qëndrimin e vetë shtetit grek, i cili dënonte në deklaratën e Omonias, kishte një pjesë me të vërtetë që unë e respektoj. Edhe unë po të isha shqiptar, të digjeshin flamujt e mi, domethënë. Të lutem Nazar, unë sa ka përcim do dalim pas pak tek. Domethënë, kjo pjesa që bëjë me Omonian. Pjesa në deklaratën e Omonias, cilën kërcënohej se do reagojmë me mjete të tjera, i shërben helmatisjes për cilën foli zoti Barka. Pra, helmatisja nuk duhet ushqehet, domethënë, as nga ekstremist në Shqipëri, as nga ekstremist në Greqi. Atëherë, ta ndjekim deklaratën e Athinës zyrtare, por natyrisht edhe reagimin e mediave në Greqi në një material që është përgatitur, është kortezia e redaksisë informacionit në Top Channel. Ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. Një koment edhe e nisi Nazarko komentin në lidhje me atë se si ka reaguar Athina zyrtare, por ta zhvillojmë pak më tej këtë bisedë. Për zotit Xhufi, besoj i keni ndjekur reagimet e Athinës zyrtare në lidhje me videon e ushtarëve grek. Një koment i juaj. Realisht, janë të buta, janë të ulta, tonet? Unë prisja një reagim më të fort, realisht, dhe do të thosha madje ditë të parë, nuk ka pasur përveç deklaratës së zëvendës të zëvendësit Ministrisë Mbrojtjes, i cili ju përgjigj një pyetje të një gazetari, pra nuk që një dalje nuk është se doli apo stafat posaçme për këtë rast. Realisht pritja sepse është një video është e rëndësishme, e papranueshme, sidomos për një ushtri dinjitoze, antare NATO-s, dhe që në një farë mënyrë ndodhet në të njëjtën llogore me popujt të cilët ziheshin aty, me shqiptarët apo me turqit. Jemi në një organizatë, në NATO, ne s'kemi hyrë, po jemi tashmë në programin Partneritet për Paqe dhe presim të hymë. Kemi raporte krejt të tjera dhe jam plotësisht dakord me zotin Barka që ajo video nuk përfaqëson realitetin e marrëdhënieve greko-shqiptare. Megjithatë, thash reagimi ka qenë i ngathët. Unë këto gjërat zotin Nazarko foli më gjërë për reagimin madjas në shtypin grek, përveç artikullit të Taneas, nuk pash ato ditët e para ndonjë reagim, dhe kjo, të them drejtën, më shqetsoj. A i problemi është duke pranuar që nuk përfaqëson absolutisht realitetin e marrëdhënieve greko-shqiptare, përfaqëson një problem veç. Nuk është një episod izoluar, me këtë nuk do isha dakord, sepse kemi raste të tjera, të ngjashme, ekziston një problem në perceptimin e grekve për shqiptarët. Unë do kujtoj për shembull që sondazhet që janë bërë her mas here i rreshtojnë shqiptarët, do thosha jo midis popujve miq të grekve. Madje një sondazh i fundit para një muaji që siç e lexova në një gazetë greke, tregon që grekët në një shumicë shqetësuese mbi 70% do të ishin kundër hyrjes së Shqipërisë në Europë. Natyrisht janë kundër edhe e hyrjes së Turqisë. Pra ka një perceptim i cili bie në kundërshtim pasaj me faktet e përditshme. Ne kemi në Greqi, kemi tashmë qindra mijëra bashkëdetar tanët, të cilët tregojnë historira të dhimbshme, edhe problemet që ka natyrisht, po dhe historira të suksesshme, apo jo, të cilat ne i dëgjojmë me simpati dhe kjo duhet të jetë. Po ka një problem që lidhet, unë nuk çuditem shumë, duke njohur një çik edhe ecurinë në kohë të marrëdhënieve shqiptaro-greke, që lidhen dhe me edukimin. Është një problem edukimi, unë jam i bindur që
që në fëmijë në bankot e shkollës, grekët historikisht nuk kanë mësuar të vërtetat, të themi, për shqiptarët. Mësimet për Shqiprinë, për shqiptarët janë dominuar nga paragjykime, kanë mbizotruar klishe apo stereotipe të tilla si Vorio e Piri apo jo për shqiptarët musliman, e kupton, me cilat bën lidhje pasaj që Shqipëria bashkë me Turqinë përbëjnë një boshtin e muslimanizmit dhe që merren konsiderate nga politika zyrtare pasaj të tilla konstruksione të cilat unë gjykoj që nuk qëndrojnë fare se ja ku jemi, domethënë ne shqiptarët absolutisht nuk kanë treguar asnjë risentiment kundrejt grekëve, edhe në kohët e diktaturës, le të kujtojmë, tek ne nuk, domethënë me simpati është mësuar historia greke, kultura greke është mësuar, muzika greke është dëgjuar dhe kur ka qenë e ndaluar dhe akoma më shumë dëgjohet sot. Pra shqiptarët shkojnë me kënaqësi në Greqi edhe për pushime, edhe për biznese të tjera dhe një gjë tjetër nuk ekziston. Ato shfaqet pasaj ju tha do kaloni më vonë të ndjegjes flamurit, sigurisht janë të dënueshme. Edhe ato aq më shumë ato nuk përfaqësojnë ndjenjat e shqiptarëve në rrethin e tyre. Ato po do të ishin pasaj reagime të një çasti, të një revolte e cila bëhet në kushte të caktuara, që është e dënueshme dhe mua më duket janë mbajtur dhe qëndrimet e drejta edhe nga organet shtetërore. Atëherë ndjekim materialin ku Barka kishte diçka për të thënë, diçka lidhje me e para punës që të ndihmojmë bisedën. Un personalisht dua të veçoj domethënë të qenit një shtetas, në shtetas grek, jam në shtetas shqiptar, por i përkas kombit grek. Dhe do të ambroj Greqin përsa deri në nivelin që i përket identitetit kombëtar. Këtë për të sqaruar dhe për të zhvilluar bisedën sa më të qenësishëm dhe për të mos krijuar problemin e atakimit të forcave kundështare dhe këtu në studio. Jo, nuk është qëllimi asnjëherë. Prandaj, e bëra këtë sqarim, besoj se të tërë jemi dakord në këtë pikë. Por për të bërë një koment në lidhje me unë mendoj se përsëri do t'i rikthehemi asaj gjëje. Se po të rrim të gërmojmë njolla të murme, unë desha t'i them, nuk e përjashtoj, ashtu si nuk e përjashtojnë, që edhe në Greqi ekzistojnë qarqe nacionaliste, ekstremiste, dhe nuk mund të kuptojë ndryshe një shoqëri, ashtu si që ekzistojnë në Shqipëri. Tani problemi shtrohet atje. Sa mirë. Ajo që tha Xhufi, lutem, një sekondë vetëm. Ka një moment vetëm. Ka një moment vetëm. Ishte më shumë se sa thjesht ekzistenca e çfarë qargjeve. Në rast se flasim për statistika ku 70% janë jo miqësor ndaj shqiptarëve, këtu ato statistikat të gjithë dim si mund të dalin dhe si mund të ashtu. Dhe po të referohem me atyre statistikave do thënë që po të pyesësh edhe në Shqipëri të bësh sondazh të tillë që sa jemi në të gatshëm për të vajtur në Bashkimin Evropian, përsëri të marrësh pak a shumë të njëjtat ashtu. Po unë nuk besoj që të jetë 70% e popullit grek të mos jetë miqësor ndaj Shqipërisë dhe të ketë në gjirin e vet 1/3 e popullsisë shqiptare. Është diçka që nuk shkon. Zoti Barka, për rastin specifik të hyrjes në Bashkimin Evropian, nuk e përgjigjsova. Fola për një sondazh mbi gatishmërinë e opinionit grek për të pranuar hyrjen e shqiptarve në Bashkimin Evropian. Po, po të njësëmi nga se që të hisht në... Zoti Barka, diskutojmë sa duash, mi atë të dhenë, pa është një edhën e bërë edhën nga shtypi grek. Ta argumentojmë pra, a këtë desha të thashtë, që edhe Turqisë i thonë që të mos i në Bashkimin Evropian për arsyes, edhe vetë Bashkimin Evropian nuk plëtsun standarde. Edhe në Greqi, për shqiptare, nuk thonë se nuk i dua, më probleme e që nuk plëtsun standarde. Dhe në këtë pikpamit, nuk mund. Pra, varet si drejtojt pyetja. Ju gjykoni që Greku i thjeshtë ka pretendimin e standardeve për shqiptarët. Unë mendoj që prevalojnë paradigmat të panesës. Të mos rrim pikërisht në detajet e kësaj natyre. Po, desha të themi diçka tjetër që mos harrojmë se në tekstet zyrtare shqiptare, në 18 tekste shkollore, janë harta të cilat tregojnë Shqipërinë e Madhe me ambicje, do më thënë, për ndryshimin e kufive, dhe ekzistojnë në tekste shkollore. E përjashtojmë në njërë absolute. E përjashtojmë, po unë jam pedagog, dhe këto i hasim akoma edhe
në tekstet e universitetit, lej pastaj në gjeografinë dhe në historinë e klasës 4, të klasës 5, të klasës 7, të klasës 8 dhe në ato. Varet kujkoj referohen ato harta, mund të jenë harta të mesjetës, në të nuk besoj që të jenë harta të bërë. Në vjen keq. Problemi Shqipëris madhe mos e hapim atë të se nuk doa da. Nuk ka qeveri shqiptar, s'ka politikan, s'ka shqiptar që ta ketë. Dhe këtë të rrimë përsëri në këtë aspo. Unë për vetën time, do t'isha jezakonisht, do më thënë, si të thuash, do ndjesha shumë korekt, shumë krenar, shumë dinjitoz, në qoftë se pas 7 rastësh djegish flamush grek, për këtë, unë ndjejmë jezakonisht i firë, nuk ndjeva, nuk pash një deklarat, ose duke ditur që djegja një flamurit e një kombi, përbën shkelje penale, do më thënë, në të gjitha konventet, ndërkomtare, në lidhje me regullimin e marrëdhënieve midis shteteve, dhe kemi 7 raste të përsëritura deri dje të djegjeve të flamurëve në mënyrë demonstrative, dhe jo vetëm që nuk ndërhyn policia, por bëhen skup, jo vetëm skup, por lajm kryesor në mediat. Shumë keq për mediat. E pra, shumë keq. Për mediat shumë keq, por okay. Unë di që është ndërhyr, zoti Barka është ndërhyr dhe ata zotrin, si mas shtypit, edhe janë daluar, janë quar në stacion të policisë, me sa okay, me mirë, sa, do ndjekim një material dhe material që fletë për djegjet e flamujve dhe në fakt një nga ata zotrin që ka djegur flamuj ne e kemi sonde në studio. Ja, Kristaj Ziu, i cili punon në televizionin kablor Kombi në Fier, sonde këtu në studio, në resht të parë, mi mbrëma Kristaj, që mirë se erdhe në studio. Ju jeni gazetar në televizionin Kombi. Unë nuk jam gazetar në televizioni Kombi, jam një teknik i thjeshtë si sistemi kablor. Ju jeni teknik atje? Po, teknik. Edhe ndryshja është interpretuar në televizion edhe në media të shkrura, që një grup qam është në Fier, e ka djegu flamurin grek, kjo nuk është e vërtet fare. Unë jam ortodoks, me gjithë incidentet, unë ashtu e ndjevat të momentit, djegin e flamurit grek. Si ndodhi që ti dole në shesh, gjete një flamur dhe e dogjet? Unë nuk e gjeta fare flamurin, duke marë punën në vjes, shok kolegë dhe punë televizionit ka anë, e pe video në greke? Nuk e pash, se ndoqa këtë boksiri, qato, edhe nuk e pash. Ishin duke pirë kafe dhe e pam të 24 njuzi, duke pirë kafe u iritoa. Incidentet e shteta se vetë. Shtetës grek, njëra pas njëra. Unë në Greqi se u interpretua dhe në televizioni që kam qenë emigrant, unë s'kam qenë emigrant në Greqi, absolutisht. Unë s'keni pasur një njërë lidhje me Greqi? Absolutisht, unë kam vlezër dhe motrat në Greqi, emigrant, s'kam asë një gjë me poplin grek. Këtu diskutua dhe tëftuarit që për punë e incidenteve që greku... Po, jo, të sjarojmë pak, duhen, pek të u iritove... U iritova, vajta në një dyqan sportiv. Dhe gjitha atje flamurin. Vajta e bleva dy flamurin, flamurin grek, edhe flamurin shqiptar. Kër një kostisht ne kemi parë tërkohon urejten e grekve, të grupet të caktura greke, jo të gjitha përgjithsojnë poplin grek, që flamurin shqiptar është grisë më në mes Athines, është djegur, edhe akoma më ekstreme është pas ndesë Shqipëri greqi, kur vritë e djali 20 vjeç, edhe nuk ka asë një notë proteste nga shteti shqiptar, kategorikisht. Edhe kjo më shtyti që vajta bleva flamurin edhe mund mes sheshit fitoret, qytetit Fierit, me kolegun tim, ke kam të makines që punojmë televizion në digjit qytetin e Fierit me problemet dhe punës televizionit, aty ishën dhe kameramandet gjithë televizionet, i ftova, i thashtë do bëj një notë proteste. Kur shteti nuk reagonde, ditën e djelë... Atër e ti vendose të reagosh në mënyrë individuale? Po, individuale. Nuk ka lidhe fare problemi qam edhe Kosovar këtu që në interpretohen. Unë jam i respektu, e ndje kanali Top Channel. Pavarësis, nuk jeshtë se du të ta falen... Eshtë taman për të falenderu e Top Channel. Ok, ti lëmë falenderime, të mbetemi të qështja... Të qështja ishte kjo. Mora flamurin, e kam shtyrë poshtë, në rulliste, e kam shkelër. Jo, e pam se si më vëprua dhe do nuk ka nevojtë sjarojmë ato që pam. Ajo që doja, ti the, do nuk kam gjë me grekët, the ti. Absolutisht.
Po, ti do që flamurin edhe të atyre grekve që ti nuk e gjenë? Po, një kosë qirë, kur do që i flamurin grek, duhet, këti popli duhet të sjetë në njëjtën monedë. Se kur di që të flamurin shqiptarë, në mes të Athinës dhe Griset, këtu s'ka asnjë lloj reagimi nga shteti shqiptar. Kjo është e keqja e shqiptarëve. Edhe sot në këtë emision është e keqja që këtu u nis emisioni, u nis shumë gabim, më fal që s'duhet ashtu, u nis shumë gabim emisioni. S'duhet të nisë ashtu. Ne, në qofë se në duhet të quemi ne ekstremista, unë ashtu e ndjeva dhe e mbështeti Borelli, Elbasani, unë i falenderoj dhe gjithë rrethet në Shqipëri që e mbështetën këtë nisëm, në qofë se quhet që ne jemi ekstremista, kjo është tu që mund të diskutohet sot nga publicistët, nga shoqatja Omonia, nga politika që nuk reagoi fare atë ditë, që ishin në weekend, ishin për qefin e tyre, del zvenc ministri mbrojtjes, edhe ben, pas protestës time, del pas një qerekore, që ajo, shteti, ku, reagimi shtetit, sot e 17 vjetë shqiptarët janë në Greqi, punojnë. Pate probleme unë, pasi dojë flamurit? Për pas digës flamurit, u mora nga policia e qytetit Tirit, u ndalova 2 orë, mi rrethanat, na kush lobe, lobet greke, kush ushtyu, qa emri marrë organizata juaj, kur unë jam, thjesht jam shqiptar, nuk kam lëvizë fare. Pastaj lanë të lirë kur morën vesh që ty nuk të shtyu. Unë bënd të gjitha në komisari, janë procedurat, edhe u lash i lirë. Okej, ta dëgjoj pak edhe Gent Slagajn, keni zhvilluar një protest ditën e... Mirë mbrëma, faleminderit për emisionin. Ditën e diel, apo jo? Po, okay. Organizuam një manifestim paqësor në Thirrje, në datën 10, nuk kishte djegje flamurësh, kështu e kishim menduar. Jo sepse unë nuk jam dakord në thelb me djegjen e flamurit, jam dakord në thelb, jo në formë. Çdo me thënë, jetë dakord në thelb me djegjen e flamurit? Jam dakord me esencën e djegjes flamurit. Ndoshta nuk spjegoj e mirë, po jam me formën e saj, me çfarë përmban brenda ky akt. Me atë jam dakord, jo me si demonstrohet, me formën e jashtme. Por nuk doja të kaloja tek djegja e flamurit, doja të thoja diçka për dy zotrinë që folën në fillim. Nuk jam historian, por më pëlqen të lexoj historinë e vendit tim. E kam lexuar shumë mirë në disa pika ku i dhëm çdo shqiptari. Ju këshilloj ta lexoni historinë nga fillimi, si çdo lloj libri, fillojeni nga faqja 1. Ju të dy zotrinë keni lexuar historinë nga faqja e fundit. Më vjen keq ju a them, sepse keni dhe flokë të bardha, po e keni lexuar historinë nga faqja e fundit. Unë do të nisesha nga rrënjët e këtyre grupeve ultranacionaliste të fëlliqura, të pak të unë kështu i quaj. Dhe do të eskludoja në mënyrë kategorike ekzistencën e këtyre grupeve shqiptare. Pse? Fakti që ne, si popull, nuk kemi demonstruar kur, ose nuk kemi shfaqur ndjenja të luftrave apo të okupimeve, apo të diskriminimeve, apo të fyerjeve të popujve të tjerë, apo fqinjve, tregon që kemi një fisnikri të dhuruar nga Zoti. Mirë, na pëlqen të shikojmë shtëpinë tonë. Lagaj, më fal. Kjo është pjesë retorike, kjo që po thua tani. Nuk është retorike, të lutem. Nuk e kemi të gjithë kohën dispozicion për të hyrë. Të lutem, zoti Alban, vetëm 2 minuta. Dakor, pra, po të dalim te thelbi, domethënë. Thelbi është që ultranacionalizmi grek, ultranacionalizmi grek i ka rënë shumë të thella. Nuk jam dakord me zotërin që tha, s'kemi pse fshirim pas ligjit. Të themi që marrëdhëniet tona me Greqinë janë të shkëlqyera, nuk janë të shkëlqyera. Zotëri. Dakord? Nuk janë të shkëlqyera dhe kjo jo për shkak ton në përgjithësi. Po është 90% për shkak të këtyre qarqeve ultranacionaliste, të zotërinjve Nicolas Gage e Company, të fashizmit me Taksian e Zervian, të cilët kanë bërë shumë poshtërsira, zotërinj, po të lexoni historinë. Që me masakrën okay. E 72 krerëve Çem, Lagaj, në 1913, me masakrën e 36-ës, në burgimin e 5.000 burrave të Çamërisë dhe të Sulit, mos të harrojmë këtu, heronjt nacional grek, nga Teodor Gyllguri, okay, jo, më falni, ose Kolokotroni, si që quani juve,
është me origjinë shqiptare. Ki parasysh këtu lart kam dy njerëz që janë profesor historie, kam një tjetër që pra, unë kërkoj ndjes profesorëve. Ne kemi marrëdhënie shqiptaro-greke. Ju kërkoj ndjes profesorëve, po unë doja të thosha dy llafe, që ultranacionalizmi grek nuk lindi dje. As okay. Pardje. Okay. Është shumë i thellë. E morëm mesazhin. Faleminderit. Nazargo. Shko. Domethënë të flasim një herë se unë duhet që ta ndryshoj pak atë imazhin rreth me. Unë jam totalisht kundra, domethënë aktit ose mënyrës së zgjedhur nga këta të rinj për të protestuar. E para. Do të ndjekja e flamurit nuk është në traditën e shqiptarëve. Nuk ka as i ndjekje flamurish në historinë tonë të fqinjit. Edhe po të ishte në traditën, nuk do ishte një traditë e bukur. E para, e dyta, po të shikojmë, domethënë fakti që me protestën e këtyre djemve, me rrugën e zgjedhur për këtyre, nuk u bashkuan të tjerë, është prapë treguesi e saj që tha djali, domethënë që shqiptarët nuk e kanë zakon këtë. Domethënë nuk u bashkuan, megjithëse mund të kenë aversion, mund të kenë kritika ndaj grekëve gjithë tjera, por nuk u. Kështu që por pse ka patur protesta të tilla? Gjykoj që nëse bëjmë analizë individuale, ka patur frustracione personale, ka patur ndjenjë imitimi shoqëror, ka patur historira, domethënë familjare, të rrahur, të ndjekur. Sigurisht ka patur edhe ndjenjë kombëtare, por në gjykimin tim, nga pak edhe televizioni ka luajtur rol negativ, sepse televizioni ka paraqitur këtë si video raciste. Unë gjykoj që kjo video nuk është raciste. Kjo është një video urrejtje. Do pse jo raciste? Sepse ne nuk jemi rasë ndryshme me grekët. Ne jemi e njëjta rasë me grekët. Siç e tha zotëria Kollokotroni, domethënë ne problemet të nda me grekët kemi pse jemi të ngjashëm, pse kemi pika kontakti në histori, pse figurat kryesore të historisë greke, si shton historianët realist grek janë shqiptar. Apo ajo ishte video urrejtje, domethënë ai racizmi nënkupton përbuzje ndaj tjetrit. Ai kishte urrejtje. Dhe në këtë kuptim, domethënë, unë e konsideroj totalisht të gabuar atë mënyrën e reagimit. Dhe në fund të fundit gjykoj që frustrimi më i madh i krijuar tek shqiptarë ndaj grekëve ka sigurisht burim për shkak të cilës grek. Po unë besoj që problemet më të mëdha dhe në fakt e gjeta tek një pjesë e reagimit të tyre, fajet i ka qeveria jonë. Do më thënë, i ka qeverit tona, të majta, të djatha, që në marrëdhënet me Greqinë, kanë toleruar një pabarazi, kanë toleruar avancim, do më thënë, të interese politike, ekonomike, gjithë tjera, pa kërkuar ato që janë borgje historike, dhe që nuk është problemi se borgje historike, pëse e shpallu unë, apo se e shpallu një tjetë. Po se shumë mëndje të hapura greke, do më thënë, dhe unë sola, do të thonë, intervista historianësh apo intervista ekspertësh grekë, cilët thonë që po, marrëdhënia shqiptaro-greke është Greqia që i ka borxh Shqipërisë. Okej, okay, mbetemi këtu, marrëdhënia shqiptaro-greke është Greqia që i ka borxh Shqipërisë. Do flasim pas pak për këtë, do t'ju jap më njëherë fjalën pas publicitetit. Jemi këtyre përsëri në bisedë në studio, po flasim për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. E mbylli Nazargo pjesën e parë të bisedës, momentin që tha që në këto raporte është Greqia ajo që i ka borxh Shqipërisë. Nazargo foli... Jo, citova një mikun tënë, Taso Stenogluja, që e njef mirë, dojnë, gazetar i njori temës, është ai që ka thënë këtë të gjë. Mos ashtu Nazargo. Jo, ti është vetëm jo që të mos ta quash... Se mua më pëlqen të citoj grekët, domethënë. Miqtë e mi gazetarë grekë që janë mendje hapur. Unë e di që ke shumë miq në Greqi. E di që pikërisht për këtë desha diskutoja që në Greqi ka shumë mendje të hapura. Janë njerëz të cilët din si të përpunojnë mendimin dhe opinionin publik grek për të parë përpara dhe jo për të parë mbrapa. Dhe prandaj ke edhe miq, edhe ti dhe për këtë më bëhet jashtëzakonisht shumë kefi. Por desha të thënë këtë gjë që në këto incidente, unë bëra shkas që të mos kalonin në Greqi, ndjekja e flamurve grek në Shqipëri,
aq sa mund ta kuptohet brenda rolit tim që mund të ketë një njerëz i medias. Dhe pse e bëra këtë gjë? E bëra këtë gjë për arsye se në qoftë se e njëjta studi do kalonte dhe në opinionin publik grek, atëre do futeshim në një vorbul ose në një rreth vicios që kush ka dhe kush nuk ka faj në këtë mes dhe do të kishim një problem të dyfisht. Nga njëra anë do të vështirësonim jashtëzakonisht pozicionin e emigrantëve shqiptarë në Greqi dhe nga ana tjetër ashtu siç po ndodh do marginalizoj minoritetin grek në Shqipëri me këto incidente që po ndodhin. Tani unë mendoj se pala greke, shoqëria greke ka merit në këtë moment për arsye se arriti ta kapërcej këtë gjë. Ta kapërcej, domethënë, edhe e denoncoi atë videon dhe nuk u muar me problemin e djegjes së flamurive grek në Shqipëri. Dhe këtë gjë, domethënë, e kapërcej dhe pikërisht tregoi një civilizim në përgjithësi se si gjërat, të cilat janë sekondar, janë si thua të momentit, janë që nuk përbëjnë ligjësi dhe nuk përbëjnë mentalitet, duhet ka përzier duke lënë me një anë. Jo, një minutë. Zoti. Duhet ka përzier dhe nuk. Dakor. Shiko. Kur flasim për, unë e kuptoj që kur flasim për incidente të tipit të flamurit, mund thuash që pala greke e ka përceu dhe nuk i rëndoi dhe nuk i peshoi dhe nuk u futëm në atë vorbull që ju thoni. Po kur flasim për videon e cila është e palës greke në këtë rast, e disa ushtarëve grek, dhe thua se ajo e ka përceu dhe këtë, të ka përceu diçka që të vë në pozitë vështirë, nuk është se tregon qytetërim, tregon që ti do të shmangësh pozitë vështirë. Jo, nuk është e vërtetë ajo. Nuk është e vërtetë, nuk e, domethënë, i vuri atë rëndësi që duhet i vëjë një moment të tillë. Cili ishte? Tha dhe vet, e nxori media, doli zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes, doli vet ministri. Dhe çfarë duhet të bëjmë tutje për të parë një moment të veçantë? Dhe po të nisemi nga pikpamja e internetit, se është një video në internet, nuk dua të mirë me atë gjë që është apo nuk është e vërtetë, atë le ta zgjidhin të tjerët. Unë marr të mirë qenë, ashtu siç e mora që në fillim. Atëre, dhe po të hapim sajtet atje, do shikojmë që ka një çfryrje nacionalizmi dhe po të mirën me këtë gjithë dhe të themi që shi qëfar shkruajnë këtu dhe shi qëfar bëhet atje, atëre duhet të dim që ne jemi me thika në brez gati për të nxjerë nga milli. Dhe, tani, vim të momentin tjetër, por ama, kur në Shqipëri vazhdojnë dhe digjen flamuj grek dhe nuk ka një reagim për ta kapërzyer, dhe jo për të reaguar, por për ta kapërzyer. Por, vim në momentet e tilla, domethënë që të themi që pastaj të reklamojmë me gojën e zotërisë fisnikrin e popullit shqiptar. Unë nuk e mohoj që populli shqiptar është fisnik, por nuk e pranoj që ta reklamoj zotëria në fjalë fisnikrin. Tani, ta dëgjoj tek zotëria. Atë ç'mund të bëje më shumë? Unë një kohë duhet bër më shumë. Duke filluar nga personat të cilat dalin atë video, duke filluar nga komandanti i atij reparti, i cili këndonte bashkë me ushtarët, për të mos thënë që mund të bëjë edhe më shumë, pas unë fola për edukimin, çështjen e edukimit, duhet bërë bashkërisht, për të njohur njëri tjetrin. Grekët ne nuk na njohin, realisht unë kam qenë, e di situatën, nuk na njohin, na njohin me ato standardet e tyre. Ne do i njohim diçka më mirë dhe për këtë mund të jemi edhe krenar. Mund të bëhet në fushën e legjislacionit. Atë djalin e ndaloi policia, më duket, e ndaloi policia se ai ka bërë një shkelje e cila figuronte në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Çdo akt që i fryn urrëties kombëtare dënohet që nga Kushtetuta e Lepës. Kushtetutën greke nuk kemi. Kushtetutën greke, jo vetëm për aktet që ushqejnë urrëtien etnike, nuk ka ndonjë referencë, nuk ka as për çështjet e bazilare sot, që janë të drejtat e njeriu, drejtat e minoritetet, nuk kemi as një referencë për këto gjëra. Pra, edhe në këtë aspekt mund të bëj më shumë. Unë ka një gjë që e kapa dhe më i falenderoj se më dhanë shkas. Pse ndodhin këto gjëra? Është faj jonë. Një politikë. Është politika, pa dyshim.
sepse gjëra tilla duhet të të drejtohen nëpër kanalet institucional. Nuk duhet të lënë që të shpërthejnë gjërat si rezultati frustrimit, të mbigarkimit, të opinionit, sepse politika nuk bën atë që duhet të bëjë. Edhe realisht shumë ka ndodhur. Këtu është në radh parë përgjegjësia jonë, po është dhe përgjegjësia nga pala tjetër, nga pala pikërish, nga politika greke. Më fal, do pra, një ndërhyrje fatvor. Pikërisht këtu qëndron kapërcimi. Domethënë, nëse do të mirëshin institucionet zyrtare për ta zgjidhur problemin. Jemi plotësisht dakord. Pa helmatisur opinionin publik. Atëherë do të kishim dyshim. Helmatisur nuk besoj që të ke diplomacia jonë dhe politika shqiptare heshti fare, do ka bërë atë që ka bërë vazhdimisht këto vite të fundit. Janë mediat që bëjnë efekt më negativ. Domethënë, shikoj çfarë ka ndodhur zoti Barka. Ka ndodhur disa gjëra të cilat opinioni pasaj percepton në mënyrën e vet. Për shembull, ne mësuam një ditë të bukur nga anullimi i një vizitës së një ministri të mbrojtjes Greqisë që paska një protokoll për të bërë atë memorialin e ushtarëve grek në Këlqyr. Memoriali është ndërtuar tani, ka vite që është ndërtuar, ka ngelur vetëm protokolli. Dhe për këtë opinioni s'di asgjë, opinioni jon i qytetarëve nuk di. U hap shkolla greke në Imar. E lëm atë, u bë mirë, u bë keq, justifikohet, nuk e diskutoj atë. U mor vesh edhe nga banorët e Imarës që u mblodhën për një fest që nuk e dinin, edhe rezultoi që ke një fest për të inaugurar një shkollë greke, e cila përbën për opinionin shqiptar që nuk është i informuar apo jo. Të gjitha këto janë gjëra për të cilat politika ka gabimet e saj dhe nëse ignorohet, nëse nuk ka transparencë marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë, në gjykimin tim mungojnë nga transparenca. Kjo është e keqja. Mungojnë nga transparenca dhe pastaj ka një ambiguitet të madh. Domethënë ka disa pushtete, marrëdhëniet shqiptare greke ndikohen nga shumë faktor. Nga pushtetet e njohur zyrtarisht nga qeveritë, po dhe nga pushtete që do thoja pushtete okulte. Hyen dhe pushtete okulte. Me pushtete okulte do të qoja grupet e interesit, po them, të presionit, si logjet, vorjo e pirote të Amerikës apo të Janinës. Makar edhe kisha greke që bënde ajo presionet e vetë, fute dhe ajo si tu është duar në tematikën e marrëdhënie greko-shqiptare. Gjë që i komplikon akoma më shumë gjërat. Nuk duha të thema, ato bëjmë punën e tyre, unë e kemi sigurisht me anën tonë. Në cilin shtet nuk bëhet politika kështu, që është rezultat ose rezultante e presioneve që ndodhin. Në qoftë se nuk, shikoni, në qoftë se nuk do ndodhë kështu, atëherë do kemi një politikë autoritare. Unë gjykoj që partneri i qeverisë shqiptare në marrëdhëniet me shtetin grek është qeveria greke, janë institucionet e njëra. Nuk është Nikolas Gegji, do më falësh. Nuk. Më fal, nuk është as hirësia e tij, janë ndarur, i cili dhe ai, edhe ai bën politik. Më fal. Edhe ai bën politik, edhe ai bën politik. Zoti sa herë emri Zotit Gegj. Unë them këtë gjë që vetëm instrumentat shqiptar e pranojnë Gegjin për të biseduar. Në rregull, në Greqi është një person i cili mund të ndikojë çfarë të ndikojë, por vetëm në Shqipëri është gjëna takuar. E shikoj si jeni një mendje me mua, po unë po nuk po akuzoj qeveri greke. Unë kam me qeverinë time. E pra, absolutisht jemi në një mendje. Inferioriteti politik shqiptar po jemi në një mendje. Barka pati urdhëro, jo, vazhdo. Barka pati edhe një kështu, pati një vetpranim të faktit që ajo që ndodhi me videon, ose ajo që pam në video, nuk ishte në diçka sporadike. Do më pse, sepse ti the që ajo ishte në këngë e luftës parë botërore, do më thonë, ose pas luftës parë botërore. Se pas tekstit? Që do thotë që ajo është një këngë që është këndua regullisht. Tani një këngë që këndohet regullisht, do thotë që ka ushqyer me bile ai studenti që kemi intervistuar, ne thotë që këto këngë, thotë, rreshtore, janë si rapsodi, ku gjithë kush që e këndon shton dhe nga i bardh. Dhe fakti që për një 100 vjetë kjo është kënduar në ushtrinë greke, është treguar si fakt, jasaj që të rekrutët grek ushqen me këta, që komandantët e tyre i ushqen me këto këngë, që qarqet ushtarake greke janë pjesa më e prapambetur e shoqërisë greke. Por, edhe një element tjetër, një njëri grek i cilin në tekstet e historisë mëson që shqiptarët janë miqtan, ne duhet kemi marrëdhënie të mirë me Qinë. Nuk vetë ta këndojmë me dëshirë një këngë të tillë. Pra, duhet të ketë edhe ca elemente dhe në edukimin shkollor grek, domethënë. Nazarko, nuk duhet abuzojmë.
pse nuk duhet të abuzojmë. E para punës, edhe ti e the, edhe unë e deklarove dhe të gjithë e dim, edhe në komende që pam në kronika, që ekziston vendim i qeverisë Papandreut Andreas për të ndaluar këto, dhe ato janë ndaluar dhe janë hequr. Tani, në qofse ekzistojnë... Si pas një citimi, para 5 vjetësh është dënuar drejt për të hequr. Jo, pa, në vitin 1985-86, janë hequr ato zyrtarisht. Me këtë lloj janë hequr zyrtarisht. Unë nuk e përjashtoj atë gjë. Tash segmente të ushtrisë. Do të thotë ushtria kudo. Po edhe në ushtri shqiptar. Po nuk këndojnë këto këngë. Po nuk këndoj për arsye se rjepim grekët, nuk ka nga këto. E pra, unë nuk tani Barga, nuk do të rikthej. Në rast se do këndoheshin ushtrinë shqiptare këngë të tilla dhe ky skandal do kishte shpërthyer për ushtrinë tonë, si do ishte reagimi në Greqi? Ta bëjmë një lloj fantazie. Nuk do të ekzistonte fare. Nuk do të ekzistonte asnjë lloj reagimi. Asnjë lloj reagimi. Ju lutem. Bravo. Asnjë lloj reagimi me bindje të plotë. Do kaloj në. Po ne dim shumë mirë që pati reagim në Greqi pasi u bën ndeshja Shqipëri-Greqi këtu në Tiranë. Keni gabim pasi reagim shumë pati incidente të rënda. Pasi në Tiranë ndeshja Shqipëri-Greqi u kthye në një duel nacionalist. Pikërisht pra. Po këtu kush e ktheu? Tani duel nacionalist. Kush e ktheu duel nacionalist? Ai nga Shqipëria. U kthye në duel nacionalist po, ajo ndeshje. Tani imagjino sa më rënd do ishte një video e tillë që dilte nga ushtria shqiptare. Po prandaj dhe ku thuaj ti bëjmë zorrë te grekëve kupuca ku diun se çfarë edhe ja praktike ti ke një fakt të tillë. Digje. Jo, nuk kam një fakt. Jo, ke fakt. Nuk duhet të bëjmë hipotezë. Kemë një fakt. Digjen flamur grek në Shqipëri, dhe në Greqi nuk ka asnjë lloj reagimi. Zoti Barka, ka edhe në jurisprudencë ka një aksiom që njihet shkak pasoj, lidhja shkak pasoj. Dhe i veprimi që bëhet si pasoj trajtohet me rrethana lehtësuese, domethënë trajtohet një çik më butë. Edhe atë reagimin që është krejtësisht i dënueshëm dhe s'ka ndodhur ndonjëherë, realisht nuk ka ndodhur. Që digje, ne s'kemi ndjenë asë flamujt e imperializmit Amerikan në atë ko, apo në social imperializmit sovjetik, nuk është bërë. Jo, po të digje në flamur Amerikan do kishë mirakim. Jo, në atë ko, them, në atë ko, kur ishte armiku i madhë, Amerika dhe, e kam fjallën. Do edhe është një reagim, i cili është i dënushëm, dhe që dënohet në djelë, dënohet edhe ligjerisht, dënohet ligjerisht tek neve, kurse thash, legislacioni grek nuk ke të tila. Në gjithë të histori, dhe unë dua ta ka përzet edhe këtu në studio. Në gjithë historinë mua. Ta kaloj, edhe unë jam dakord ta lëm. Mua më pëlqen një diçka. Ta kalojmë, po e di pastaj do shkojmë në retorik që marrëdhëniet tona janë shumë të mira. Jo, po ato problemi ta themi edhe ato që janë. Problemi edhe sikur ne do të ndukat dorë përsëri, nuk do të nxjerrim. Jo, vetëm ka një. Ne do të kontribuojmë pozitivisht. Se mua më duket të bëj një sqarim. Jeni publicist siç merrem dhe unë me gazetarë. Interesante për të ndërtuar, unë kam bërë dhe emisione tjera për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi, për kulturën greke, ku diun se çfarë, për shumë gjëra më radhë. Po interesante në këtë rast, ishte pikërisht ky zinxhir incidentesh që tregon që këto marrëdhënie nuk janë aq të mira saç është retorika politike. E pra. Dhe ka, ndoshta ka dhe një raport të shdrejt në këtë aspekt. Të një shtetit fort me një shtet të dobët, të një qeverie të fort me një qeveri të dobët. Dhe janë, unë prandaj dua të flasim sonde dhe nuk mund ta kapërcejmë kaq kollaj as incidentin dhe as të gjitha problemet e tjera. Jo. Dhe për ta vërtetuar këtë që sapo thash, të shikojmë një jo të marrojmë një diçka dhe pastaj mund ta shikojmë në gjithë nuk të shumë shkurt fare. Në gjithë historinë më pëlqen një diçka që janë elementë të veçantë, pavarësisht se quhen protesta dhe ashtu, janë elementë të veçantë që miren me këto akte, domethënë shumë të ulta dhe shumë të ashtu, me ndjekjen e flamurëve grek. Dhe jo, më fal, të mbaroj se po jam. Dhe problemi është që ata që nuk marrin pjesë, ata që nuk marrin pjesë, nuk thash për ato, nuk fola për ato. Nuk dua ta kem fare parasysh atë personin ashtu. Unë kam parasysh këtë gjë që ata persona që mirën me djegin flamur janë të numëruar me gishtat e një dore, ndërsa, këta duat të nëzirë si thelë, ndërsa ata që shikojnë të pakten, ose kjo nuk marrën pjesë, janë disa herë më shumë, janë me vjetra dhe me qindra që nuk marrën pjesë. Dhe, pikërish, kjo është ajo që do të marrën. Dhe mirë kjo mos kishte dhe nuk do të amplifikua. Oke, Zodin Aco, kishe një ndëryrje? Të theksoja këtë gjë se Zoti Llakaj në muzika bohem bëri referenca historike dhe na ftoi të lexonim historinë. Ju them me kompetencë të plotë se e lexoj historinë, po e lexoj për të nxjerr mësime.
Dhe sa për faktin që theksoj zoti Nazarko se Omonia nuk e denoi aktin, nuk është e vërtet, ne thjesht dole me një deklarat të fort, kur djegja e flamurve po katandisen në një ritual o gurzi. Dhe këte e bëm për të parandaluar ide në keqe, figurën e keqe që kryohi, sepse shumica e popullit shqiptar nuk ishte dakord, dhe nuk është dakord me djegjet e flamujve. Ashtu si që edhe grekët nuk janë dakord me djegjin e flamujve të shtetëve të tjerë. Sepse flamurët janë ndërgjegja e kombit. Flamurët janë ideja e kombit, janë idealet e kombit. Dhe duhen respektuar. Dhe mua më vjen jashtëzakonisht keq që zotëria edhe dogji, edhe televizori thotë se unë e dogja. Do më thënë, nuk e di, që gje me të zezë mu të bëndë të zotë ziru se këta. Do më thënë, për të ofirë një kombë, një popullë, që gje me të keqe, dhe ka dhe burërin, se për burërin e para kjetë, dhe këtu, unë e dogja flamurin, dhe e dogja për, duke thotë përse e dogji. Faktikisht nuk thotë përse e dogji. Pa i ka ardhur se e kanë thirur, jam i bindur, e thirë t'ju, zotë i... Ato, pa tjetër që e thira unë, por unë nuk e nxora nga Ersira, kishte dalë për para kamerave. Që që është normalet a kisha dhe sondën studio. Edhe a i sa e bënde, unë jam i bindur, në qovë se a i oficeri do ishte ndaluar. Ju e dini shumë mirë, dhe keni parë ju, zotë i Gjufi, se presedeti degjës flamujve, dënuar. Sa për dijeni, janë dënuar tre veta në Imar, jo për djegje dhe jo për përdose flamuri, po thjeshtë së ngritën flamurin grek. Janë dënuar me 5 vjetë dhukë që cilë. Ata tjerën Al-Qaeda, Shqipëria, Al-Qaeda, nuk është ta mama shumë dënuar. Dhe ata si janë dënuar fare njërës është. Janë dënuar 5 vjetë. Ata tjerën është të registruar. Janë dënuar 5 vjetë. Dhe zotëria, e shtetur... Ta një vojnë nga bimë burgun ata, apo duhet a vojnë vërtet? Zotë Inaco, duhet a vojnë ta mamë burgun, apo janë padrecisht të burgë? Tre zotrin në marë. Zotin Nacho, shiko, doa të them diqka, do në them të ngresh flamurin tëndë, nuk do thot se ti përdos flamurin e tjetërit. Ata ngritën flamurin kja ata mendojnë, unë mu të gre flamurin Amerikanë nëse. Ti do më thosh pëse ngritë flamurin Amerikanë? Janë qikë më të komplikuara gjera, zotin Nacho. Zotria do ngresh flamurin tërgjë, do të zgjerohemi shumë, po shkuam dhe të historie i marës. Pikrisht për këtë, për ngritin e flamurit grek, por në rast se ti e ngrë në mes të qytetit, duke ullur një flamur tjetër të një vëndi sovran, në rast se ti e ngrë flamurin në mes të qytetit, duke ullur një flamur tjetër të vëndit sovran, duke shpalur, po themi, dëshirën tënde për ka bashkuar i marën me pjesën tjetër të Greqis, kjo pa diskutim që është e dënushme. Nuk e dini se të gjdo të më bënin mua, po të shkoja në qëndër të Athinës, të ullja flamurin grek dhe ullja flamurin gjitar. Dhe nuk dërin prokuroria. Êshtë alarmante. Ne e përdorim një koncept që të mos merremi me... Ndërsa ty ka filluar ekspertizë ligjore për video. Mos merremi... Ne përdorim një koncept që është zinxhiri ose spiralja... E cilë është një video kërësishe dushim. Për të tjerë gjësë është e vërtet, se ju e dhe fatë paradhënje... Unë thashë është kërësishe dushim. Pra ndaj me të ekspertizë ligjore... Si punë atyre predave që gotitë në ambasadën amerikane që u bë aluzion që dole shqiptare ato predave. E thashë kënë fillim, nuk duhet të operojmë me gjësë të vërteta dhe të amplifikojmë... Të shikojmë më fushën të janë të dushim dhe të cilat nuk janë z e cila ka pasur tone të kërcënuse. Unë do të qkoja më tej, unë do të qkoja më tej. Kjo do reagojmë me mjetë të tjera. Unë do të qkoja më tej. Unë të acitojmë, zotit Gjufi. Shumë të acitojnë atë. Atere, duam të theksojmë se aktet e ditëve fundit dhe sidomos ato në Sarandë që me sa duket nxiten nga forcat e padukshme dhe nga qarqet ultranacionaliste anti-greke, kanë si synim të cënojmë bashkëtesën shëmbullore të komunitetit tonë me qytetarët e tjerë si dhe të prishin marrëdhëniet e mira që ekzistojnë mes dy vendeve fëqinj. Nuk duam që aktet të tilla të na çojnë në situata të konfrontueshme etnike, është thënë në deklaratën tuaj dhe vazhdon më tej. Shoqata juaj paralajmëron se nuk do toleroj, ndërsa shton se në qoftë se këto akte do të vazhdojnë, do të reagojnë në mënyra të tjera. Me mjete demokratike, jo me mjete violente, siç janë protestat, siç janë kallëzimet penale, po kësaj po shpërndajnë demokratike. Ato nuk janë mjete të tjera. Në deklaratë nuk e kishin. Se jetojmë me ankth edhe neve, se me çfarë metoda të tjera. Zoti Gjufi, nuk do të ushtrohet, nuk do të ushtrohet asnjë lloj violence, se jemi pakicë, nuk mund ta ushtrojmë. Jo, tani ka një
tendencë, më falë, zotë Gjufi, ka një tendencë... Po, asgjë nuk lajtë të drejten të përdorim mjetët demokratike, si që janë protestat. Zotë Inaqo, të ruajmë... Pran kjeverive, pran bashkimit evropean, pran NATO-s, pran gjithashtu kalzimet penale, shumë normal. Problemi është që ne aty ku jemi, zotë Inaqo, dhe unë kam dhe në i rezervë, edhe ndaj shoqatë së Omonia, dhe ndaj organit që botonë, zëri Omonia, sa po jo. Po. Sepse kam lexuar aty gjëra të dënueshme, të papranueshme, dënueshme dhe ligjërisht. Kam lexuar edhe deklarata antishqiptare, ku shqiptarët cilësojnë barbar, mund të përmend edhe emrin, dhe... Ato janë deklarata zyrtare të Omonias? Ne duhet t'i ndalojmë në gazetë, po them. Deklarata zyrtare të Omonias? Ka shoqata Omonia me gazetën, ajo mund të jetë pavarur, megjithatë duhet luajtur roli, të gjithë duhet të luajmë një rol, ju sa keni mundësi natyrisht, por që të quash shqiptarët barbar, siç është edhe është quajtur nga një zonjë, që më vjen shumë keq, para ka vite kjo punë, që kam unë se kam ndjekur në gazetën, por dikur më ra rastit lexonja dy ashtu dhe më duket jam krejt papranuar. Këtë duhet luftojmë ne. Sigurisht. Këtë duhet luftojmë. Sigurisht, për këtë jemi këtë të gjithë dakord. Dhe për këtë nuk besoj se ka rezerva ndaj njëri tjetrit. Dhe ka një tendencë negative, do të thotë ne përdorim konceptin e zinxhirit ose të spirales së shkak pasoj. Do të thotë një shkak që prodhon një pasoj, që bëhet shkak për një pasoj tjetër gjithëherë. Dhe te deklarata juaj kishte kërcënime të kësaj natyre. Tani ka një tendencë në fakt që është prerë edhe te zoti Barka, edhe te disa artikuj të zotit Barka, që problemet në marrëdhëniet ndërshtetërore Shqipëri-Greqi mundohet që ti se thua ti reflektoj, ti pasqyroj tek marrëdhëniet e shqiptarëve me minoritetin. Në momentin kur s'ka asnjë problem të shqiptarëve me minoritetin, ku minoriteti trajtohet në një mënyrë shëmbullore, apo jo, ka një tendencë viktimizimi. Do të thënë, në gjithë të shfaqe që pam ne që ishin, s'ka masi turp të i them që ishin të shumëtura. Djeg e flamujve është një akti shumëtur, do të them qarë. Nuk ka asnjë lloj tendence ndaj minoritetit. Unë e kuptoj që ti reagon pse digjet simboli kombit tënd, por nuk e kuptoj se si ti përdor kërcënime, do të thënë se do veprosh me mjete të tjera. Nuk e kuptoj se si ti mund të nxjerrë, mund ta përdorësh këtë për të viktimizuar. Nuk ka Shqipëria, do të thënë, probleme me minoritetin grek. Është e qartë, është e palëkundur, nuk ka ndodhur asnjë kohërat më të këqija. Madje problemet më të mëdha në që se ka patur një periudhë, kanë qenë kone e qeverisë e Zotit Berisha në 94. A i moment, do me thonë, dhe atere ishte raporti qeverisë, një pjesët qeverisë, me minoritetin. Nuk ka problem me minoritetin, kështu që mos i exageroni, mos u viktimizoni. Problemet e shtetit me minoritetin, ose të shubicës me pakicën, janë probleme të njohura. Do thënë, ka probleme, thonë ju. Ka probleme, po nuk janë probleme që cënojnë eksistencën tonë si pjesë integrale dhe element i shtetit. Ka probleme shkelish të drejtash, mohim të drejtash. Ka. Për shumë. Dhe mund të përmend. Fjala vjen. Fjala vjen. E filloj. Do të filloj nga ajo pikë që theksoj dhe zoti Barga që parë. Tekstet shkollore. Ju garantoj, sepse i gjof tekstet shkollore të të dy shtetve, sidomos tekstet shkollore të filores dhe të vjeqares, se tekstet tona shkollore, këtu, lënë për të dëshëruar. Për çfarë? Për përdorimin e fjalorit nacionalist, për botim hartash, pothuajse në çdo tekst histori dhe gjeografie, ju siguroj për këtë, e vë shumë merri në të shikoni, gjeqja nuk ndodh me tekstet greke. E dyta. Tekse shkollore të klasës 8 apo po themi për libra të shtatit. Dgjoj, votime autoresh nuk ketë. Flasim për tekse shkollore. Fatkeqësia çfarë të bëjë? Dgjoj, çfarë? Jo, më fal zoti Xhufi se doon kjo është dhe kurioziteti i imi. Po.
Natyrisht, unë kam këtu në Shqipëri, kam bërë shkollën, dhe kam mësuar dhe historinë dhe gjeografinë. Mas qaro, ku e kam mësuar unë mënyrë nacionaliste historinë dhe gjeografinë? Si? 2-3 terma që vërtetojnë që unë e kam mësuar në mënyrë nacionaliste, anti-greke, apo në kuris të grekve, jo anti-greke, ndoshta, historinë time, historinë e Shqipërisë, apo gjeografinë? Fjala vjen. Për shembull. Kufit e Shqipërisë fillojnë në Shkodër dhe mbarojnë në Travesë, fjala. Dhe me hartë ta tregoj. Ne kemi mësuar që fillojnë nga Shkodra në Konispol. Prit. Gjeografia politike. Jo, në kjo se do t'i hapni libra, do shikoni se libra sot kanë bërë një hap mbrapa në krasim me librat e kohës komunizme. Zoti Naqë, banoj shqiptar në Greqi, kjo është tjetër gjë, ka thënë edhe Araventinoj, besoj që... Po sigurisht. Do thënë, e këthonë autor grek, o kjo... Gjithë një fletë për autorat. Ne flasim për libra shkollore, për tekste shkollore, të cilat janë të kontroluara nga shteti. Nuk janë tekste, të cilat i bën Zoti Dudushja po Zoti Naqë. Mund të ndihmojmë në atë gjë. Në qoftë se do ishte ndryshe, nuk do vendosin të dy ministrit përkatëse, këtë ngrinë në një komision për të parë këto tekste, për arsye se dhe po të rim të referohemi, merrem mend domethënë që Instituti Pedagogjik në Shqipëri mori përsipër që të bëj tekstin e historisë së Greqisë për shkollat minoritare në gjuhën greke dhe të trajtoj pikërisht prandaj dhe nuk edukohet sot në shkollat e minoritetit teksti historisë dhe kulturës greke, për arsye se programi është në kundërshtim me realitetin e historisë dhe të kulturës greke. Po cili po, realitet shiko? Po cili, prandaj pra se këtu hyrë një diskutim shumë të madh nacionalistë. Këtu këtu futemi po. Se jam një çik në fushën time. Është një komision i cili nuk konfirmon akoma. Ka një ndarje midis teksteve shkollore që ju e vë. Dhe teksteve të autorëve. Dhe teksteve të autorëve të shkencës së vërtet. Nëse ju do shifni, do lexoni shkencëtarët grek dhe sot shkencëtarët grek historian janë në një konflikt të madh me shtetin. Këto ditë. E njëta gjë do të them me historianët shqiptarë. Këto ditë pikërisht lidhur me Turqinë, me qëndrimin ndaj turkokracisë që quhet periudhë e sundimit osman në Greqi, ka një debat të madh. Shkencëtarët e vërtet thonë kështu, tekstet historike, të cilët me sa duket politizohen nga aparatçikët, nga burokratët, thonë ndryshe dhe ka një debat sot që po flasun, ka një debat të. Prandaj e përmend. Dhe kjo është e keqja. Që rezultatet e shkencës historike edhe përsa i përket marrëdhënë e greko-shqiptare. Unë kam shkruar e tur dhe i referohem gjithmonë autoreve grekë, sepse realisht janë shkencëtarë që janë nuk e çfarë i thua, me famë botërore. Kështu që këto nuk pasqyrojnë në tekstet e historisë. Shkencëtarët, po, i bëjnë, si që thash, në punës, ose politizohen, gatërojnë, dhe sot ka nisë një debat pikërish për mos përputhje midis tekseve të historisë dhe rezultateve të shkencës. Të mos abuzojnë për sërizo të gjurë. Nuk abuzojnë, jo, më vjen keq. Unë jam gati ta bëjnë këtë debat me çdo edhe kam bërë, me profesionistë. Konflikti ishte një emision, nuk ka në një konflikt, ishte thjesht një emision për të ripar një moment të rëndësishëm në historinë para revolucionit grek në lidhje me shkollat që quheshin shkollat e fsheta. Ky është problemi. Dhe cili ishte raporti... 300 historian grek kanë nënshkruar një peticion, po të them, që i kundërvijen pikërisht mënyrës e si përfaqësojnë marrëdhëniet jo greko-turke gjatë kohës së sundimit osman. Kjo është. E pra, vetëm për këtë detaj dhe nuk kanë një problem që të ashtu. Nuk kanë, shiko tani. Zoti Barka ka bërë një shkrim e shumë interesante. Zoti Barka, unë jam i ri një historik, ka bërë një shkrim, do më thënë, ku trajton të, do më thënë, fatalitetin e shqiptarve sot, që janë mbrapa Greqisë, nuk janë NATO, nuk janë BE, sepse në kone perandoris turke, apo jo këshin zgjedhur që t'ishin me Turqit. Dërkohë që ka plot fakte, do më thënë, edhe nga historian njërë, unë kam të... Kam lexuar Klogun tani, se si fanari, se si figurat kryesore të kishës greke ishin nga mbështetësit kryesorë të perandorisë turke. Kështu që, domethënë, vërej që ju të paktën shkrimet tuaja, që ju konsideroj si gazetari më të ndriçuar, domethënë, minoritetit grek, vërej që përpiqeni që të asocioni domosdoshmërisht, megjithëse jeni në Shqipëri, kombin shqiptar pa tjetër me, dhe më thënë, me një linjë pro muslimane, pro turke, që është totalisht e gabuar. Nuk është e vërtet. Dhe një moment tjetër, për cilën diskutuam kur ishim bashkë, ka një problem të madhë, dhe më thënë, që ju thatë që unë ndjem krenarë që përkas kombit grek.
Ndërkohë ju jeni dhe shtetas shqiptar. Është pa falshme që ju jeni në të njëjtën gjatësi bale për shumë qëndrime që lidhen me Shqipërinë, me qëndrimet e qarqeve ekstremiste greke. Folëm, ju kam dëgjuar që të flisni për çështjen e ligjit luftës midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ju e keni konsideruar, e keni konsideruar në kundërshtim, madje edhe me vim politike të edhe të pasokut të një pjesë të politikës greke, e keni konsideruar Shqipërinë e 1940-s si një shtet që ka sulmuar Greqinë, do një shtet që kishte sovranitet. Ndërkohë kur Shqipëria rezulton 1946-ën si shtet një lloj si gjithë shtetet fituese, si Greqia, si gjithë shtetet e tjera, shtet fitues, shtet antar i koalicionit. Pra nuk duhet që ju që jeni të minoritetit të jeni në të njëjtën gjatësi vale me qendrimet e Zotin Azarko, duhet të përsëri thash, e bëj është katërta herë që thon nuk duhet abuzuar. Në shkrimet e mia them që dhe më vjen keq domethënë që në këtë emision tani duhet marr në analizë dhe e thar, prandaj e thash atë gjë që nuk duhet kaluar në një ashtu. Jo se kam frikë. Jo se kam frikë. Bile gëzohem që të kem një audiencë të tillë domethënë për të shfaqur edhe një herë mendimet e mia. Problemi shtrohet atje. Them që në përballimin e marrëdhënieve nuk duhet të nisemi nga komplekse ose nga metoda ose nga praktika që janë ndjekur në kohën e konflikteve midis perandorisë otomane ose në kohën e Turqisë, të marrëdhënieve në kohën e Turqisë dhe të zgjidhjes së tyre. Pra, nuk kam thënë ndonjëherë që shqiptarët janë turq, ashtu si po mundoheshi ta thuash ti. Jo, po thua që fataliteti i shqiptarëve tani. Nuk kam thënë asë, sepse shqiptarët nuk kam thënë, jo. So bën musliman, në përballimin e historisë nuk kam thënë asë fatalitet asë dhe një gjë. E sintetizova. Jo, komende, mos, jo, se në këto gjera, këto gjera, prandaj them që këto gjera i keq interpretojnë dhe krijojnë probleme me individ dhe në përgjithësi me koncepte. Nuk kam folur për fatalitete. Është renditur me perëndimin, është renditur me krishterimin, me gjithë tjerën, ndërsa shqiptarët i kanë këto probleme sepse ora. Po nuk fola as për Greqinë, pra. Fola për popujt ortodoks. Dakord? Pra nuk fola për Greqinë. Nuk duhet që pse duhet bërë të njëjti gabim i Rumi Leti domethënë që nëse flasim për ortodoks duhet të kujtojmë grekët. Më keq akoma domun për panortodoksizmin domun që është akoma. Fola për pikërisht pra që perandoria bizantine u trashëgua nga ata popull që ruajtën ortodoksin. Ku është problemi këtu që duhet të shqetësuar kaq shumë? Nëse ka disa shkrime domethënë që ju thash që unë konsideroj problematike faktin që minoriteti grek, partia e tij përfaqësuese, organizata përfaqësuese nuk mban qendrime që shërbejnë pajtimit midis dy vendeve. Në rregull, ajo është ideja. Por asociohet me pozicion më ekstremale të politikës greke. Nuk është as në një vi me Teloglun, nuk është as në një vi me Kristopulosin apo me politikan, domethënë të avancuar të politikës greke. Në qoftë se problemi i madh i juaj. Shiko, në qoftë se ka një konvergim midis politikës zyrtare të Greqisë dhe Omonia, nuk besoj se është një gabim. Zyrtares po, por jo të sillogjeve. Të sillogjeve është problem tjetër dhe të rrezikuar. Nëse ka ashtu, nëse ashtu do bëjmë fjalë, domethënë që i shkojmë për shtat opinionit publik ose që do t'i dëgjoj, unë mendoj se është e gabuar. Dhe tjetra gjë që ajo gjë që mendoj se është esenciale në të gjithë historinë, në lidhje me minoritetin, se përsëri u bërë një gabim këtu. Cili është, domethënë, mendimi im që nuk duhet ngatruar marrëdhëniet midis meje dhe Shpëtimit Azarkut ose Pëllum Gjufit ose Alban Dudysh ose gjithë këtyre që janë në plate me marrëdhëniet që ekzistojnë midis shtetit dhe se i kërkuat ju, domethënë, për të parë shkelje të drejtash. Dhe unë të them, fakti që akoma e kësaj dite lejohet që të abuzohet me numrin e minoritarëve në Shqipëri. Nuk bëhet një regjistrim. Fakti që sot regjistrimi, mbi çfarë bazë? Regjistrimi po mbi bazë, ku është bërë në Maqedoni për shqiptarët? Dy herë. Po Maqedonia është vend multietnik. Maqedonia ka 30% shqiptar. Maqedonia ka 30% shqiptar. Po se jeti edhe një, dëgjoj. Sa thoni që jeni? Dëgjoj, vullneti nuk do të them atë unë vetë të Evropës ditore. Greqia ka hoqë vetë deklarimin e fesë dhe komisioni. Jo, pse Shqipëria nuk e pranon nuk e pranon ekzistencën e fesë të komisionit. Nuk thash për febra.
thash për çështë kombëtare dhe kompësisë. Dhe identiteti kanë pasaportën greke, kanë pasaportën greke deklarim të kompësisë apo jo? Koncepti kompësisë në Greqi nuk njihet juridikisht. Për arsye se është një shtet as në një konvent të kombëtare. Është një shtet etnik që nuk ka probleme me etnitë të tjera. Si s'ka probleme. S'ka. Po Greqia çdo vit në Këshillin e Evropës kritikohet për mos njohjen e minoritetit. Minoritetet e minoritetet fetare? Musliman. Jo, fetare, jo, minoritetet etnike. Cilat janë minoritetet? Pasuaj Departamenti Amerikan i Shtetit sa folën për minoritetet. Ke turqit, ke slavët, si që janë minoritetet? Arbanitasit në Greqi, çfarë? Si që janë minoritetet? Po lëm shqiptarët, po turqit edhe... Fetare. Njëhen si minoritetet kulturore. Fetore ose gjuhësore. Ato janë artifisa pasaj, i quen fetare, i quen... Që nuk e ka firmosë Greqia. E përcakton... Që se ka firmosë Greqia. E ka firmosë Shqipëria. Flasim për në Shqipëri, nuk flasim për Greqia. Flasim për Shqipëri, nuk flasim për Greqia. Që në konventën kuadër, theksohet që çështja e identitetit kombëtar ose e kombësisë, është element shoqëror dhe vetë përcaktohet. Vetë deklarojë. Ne kemi me kushtetut, s'ka nevojë të shkojmë te konventet. Po pikërisht, atëherë pse nuk e bën regjistrimin e popullsisë? Kush të pengon ty që të vesh ta deklarosh që je grek? As kush nuk deklaron. Po mua më hoqet edhe nga ato, nga formularët e gjendjeve civile. Sepse ishin formular që ishin të autorizuar nga Këshilli i Evropës, madje edhe nga Greqia vet. Bile, bile, po të... Dhe Greqia është donatore e procesit regjistrimit, procesit parë të regjistrimit, 2 mjesë. Dhe ishte dakord për formularit tip ku nuk ishte komësia dhe feja. Ku nuk figuron dhe komësia dhe feja. Zotin Nazarko, kësa për rështu... Barga. Një jam më rova se... I hapë probleme duhet përgjishët, se po të... Pa tjetër po them të respektojnë dhe kohë ndërko. Zotin Nazarko, shiko, edhe një problem tjetër, që është me shumë rëndësi. Thash, për çështën e teksteve. Tani, e sot e kësaj ditë, fëmijët e minoritetit grek marrin me shënime si në vitet 1900 mësimet në gjuhën anëtare. Pse se shteti shqiptar nuk i paguan botimin e teksteve në gjuhën anëtare. Aq më keq akoma kur kemi një pjesëmarrje të përfaqësuesve tan në fëmijët e minoritetit në të gjitha shkollat e minoritetit në Shqipëri marrin me shënim. Prandaj po e shndronin shkolla private ato. Ai është një problem tjetër. Ai është një problem tjetër. Ky është një Ai është një problem tjetër. Kush e kthen? Kush e kthen shkolla? Është një problem që kush e kthen? Që unë evitoj kontrollin e shtetit që jo, e ke gabim. Atje nëse ti flet për shkollën e Imarës, jo Timarës. Po kë pastaj? Di që ka tendencë edhe shkollat minoritetin klasik në Dropull janë duke është ndruar një pjesë, domethënë janë duke është ndruar shkolla private. Është informacion i gabuar. Totalisht i gabuar. Edhe kryepeshkopi vetë ka ngritur shkolla aty. Edhe kryepeshkopi është edhe kurat në shkolla private. Operojmë në kuadër të legjislacionit, nuk po bëjmë stop, barka, lutam. Shikoj tani shkelja më e fundit në lidhje me komsin është vendimi që ka marrë parlamenti dhe qeveria që për të vërtetuar edhe me gjyq komsin duhet të kesh një deklarat të prindëve të tu që edhe kanë vdekur, që ishin dakord për të bërë shtë komisin shqiptarë. Komisia është edhe në objektive, nuk është kështu e vetë deklaruar, jo. Sepse u tentua një shikot, kujtojnë qik histori, zoti Barka, se në kur u ndanë... Nuk është që histori, është që është konvenda. Jo, konvenda pra, konvende, pa ja, pra ndaj po them, se këtë kërkoj dhe Venizelosi në 19. Në 19, pra. Po, pra, e kërkoj këtë që të vetë shpallë. Cila konvend ishte atëre? Ska rëndësi më çfarë dhe me vetë shpallje nuk ka komsi. Komësia është edhe në objektive. I biri kujtje, nipi kujtje, si që nga komësia që e vetë shpallje mund, po ashtu vetë shpallje më Amerikanë, unë jam Amerikanë. Nërpresim bisedën këtu, kalojmë publicitet dhe në pjesën e fundit do të flasim një çështje që e lam, por që unë dua ta trajtoj në këtë pjesë të fundit, marrëdhëniet Shqipëri-Greqi, marrëdhënie midis dy partnerëve apo marrëdhënie i fortë me të dobtin e para, dhe e dyta, ka një frikë në Athinën zyrtare për një frym antigreke në Shqipëri apo jo? Pas pak, publicitet. Mirë, jemi këtyre në pjesën e fundit të emisionit, po flasim për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Lagaj, çfarë prisje më shumë nga politika shqiptare?
të bënde? Politika shqiptare është bërë për të qeshur. E pare punës, si e majta dhe e djatha, nuk kanë mbajtë një qëndrim serios përsa i përket videos. Por edhe nuk kam shpresë se mund të mbajnë një qëndrim serios në të ardhme. Po pse? Sepse, sinqerisht, jam shumë i dëshpëruar dhe them, por doja them se madomëndja nuk du më arrestojnë. Punojnë për qarqeve të veçanta, nuk e di. Do është... Të gjithë që politikanë të tu? Jo, ata që komandojnë politikanë të tanë. Sepse dhe politikanë të tanë duhet kënë dike, një kokë. I vetëmi personë, i vetëmi politikanë, Shqipëria the me gjithë me sinceritet, që ka folur hapur, nuk e di në 2000-shin apo 2002-shin, se s'kam jetuar në Shqipëri, kam jetuar jashtë të ditë, ka qenë vetëmi Ilir Meta, Zoti Ilir Meta, që ka kërkuar diçka në Greqi, para medjave greke, i vetëmi, jo pse është Zoti Profesori. Por doja të thoja diçka. Ishte koha kur pastaj dha dorëgjë Zoti Meta nga kryeministri? Jo, 2000-shin e ka. S'është nga ata që 13 kollaja i person. Nëse. Zoti Alban, mund të them diçka, të lutem. Do të citoj vetëm dy gjëra të vogla. E para punës, atë litar me dy llafe të vogla, atë litar të cilët grekët duan të krijojnë me zorrët tona, u kujtoi zotërinve e kemi hequr neve atyre në 1821-shin me revolucionin. Më falin sekond. Pas ke ngjetur keq në histori. E, po aty është. Aty duhet kapur. As tërgjyshi jot se ka jetuar atë kohë, jot ti që se ke jetuar. E kanë jetuar të partë e mi, sepse unë jam... Se përjeton dhe shumë. Jam suljot me origjinë. Vëndim është të ndej. Me në fjalë, prandaj mua, jo se më dhëmë më te për mua, duhet i dhëmë i shdo shqiptari. Më vëllëton, duhet i dhëmë i shdo shqiptari. Përsa i përket shkollave, unë po i kujtoj vetëm një dishka. Parlamentin e parë grek ka qenë 90% flitë shqip. Këta zotrin duhet të din. Sot flasin greqisht si ka mundësi. Oke, mirë. Përsa i përket, më fali sekond. Jo, lutem, se më duhet a këtej... Më barova, do më falesh, Alban. Beje për... Kemi bërru këtë largët. Nuk është da është largë se... Janë rreth 600 katunde në Greqi me origin shqiptare ose arvanita. Nga këta 600, 150 janë të ardhur në basë pushtimit Osman. Me një fjalë janë minorancë. Ndërsa 450 janë autokton të lindur, të rritur, janë themeluesit e shtetit modern grek. Përse për këta nuk është hapur në një shkollë? Përse këtyre u shequr e drejta, e gjuhës, e zakoneve, e dokeve? Për çfarë arsye, zotrinj? Në rregull. Faleminderit. Lagaj, nuk besoj se do presim një përgjigje nga Zoti Naçu edhe nga... Jo, Naçu më nëllë, sepse... Duke se nëzojnë në pension, zëti gjurë vikë shumë. Jo, jo, mirë. Po, të këthemi të këraportet e nare politikë. Zoti Gjufi duhet... Kam format tjera shpreje. Të bëj një pyetje... Të bëj një pyetje direkte pak provokative. Ka frikë politika Tiranës nga Athina? Shpreja është e fortë edhe nuk do të përdorja, po, ndoshta... Zoti Nazar, ko e thamë në dimensionin e dur, ka një ndjenjë inferioriteti, ka një frymë që nuk i trajton marrëdhëniet me fqinjin tonë të jugut në frymën e partneritetit dhe të hapjes. Duhet, unë kam bindje si edhe marrëdhëniet njërzore, kur je i hapur, kur je i sinqert, vlerësohesh edhe nga partneri, apo jo, nga bashkëbisedusi. Që është edhe me shtetet? Po mirë, kjo është tjerë subjektiva, apo ka rrethana objektive që e mbajnë politikën shqiptare në këtë inferioritetit? Jo, unë do të thosha që unë do e lë politikës, realisht. Ne kemi, shiko, ne kemi ca fera në përkëm, në marrëdhëniet me Greqinë, që s'mund t'i ignorojnë. Dhe tani po hapet, po hapi mua betin, do në dhe po eshtrim në fusha tjera. Ne kemi një ligë lufte, për shumë, i cili nuk dihet, ekziston apo s'ekziston. Dhe që kuptohet, përderi sa politika e lëkshu të pa qartë, ka një mënyrë perceptimi pasaj të publiku, të njerëzit e rrugës, njerëzit e zakonshëm. Unë jam i mendimit që aji ligj duhet hiqet. Është një absurd, aji ekziston, ekziston formalisht, sepse askujt nuk i shkon në mendje që Greqia do t'i shpallë luftë, do sulmoj. Mirë, po lidhen gjërat, e shikoni, ata ushtarët
që këndojnë këngë, do më thënë, që janë të denja për një situatë lufte, dhe lufte të egrë, ndoshta ekzistenca e këti ligjit të luftës, natyrisht, frymëzon, i jep dorë gjërave të tjera. Ne kemi problemet tjera, kemi problemet e kufirit. Kufiri është i qartë, është vendosur, e kemi njërë të dy palët. Dhe kufit është gjëja e parë, marrëveshja e parë që bëjnë dy shtete sovrane, është përcaktimi njëja e kufirit, apo jo? Këtë do bëjë dhe Maqedonia me Kosovën nesër. E ka deklaruar. Gjëja e parë do sqaroj problemet e kufirit, dhe do nënshkrua një marrëveshje me kufirin me Kosovën. Ne kemi një kufi që është përcaktuar nga komuniteti ndërkombëtar, po themi, në protokollin e Firenzës, por që nuk njifen nga nuk është nënshkruar nga pala greke, ai protokoll, dhe aq më shumë në marrëdhënie dy palëshe, ne nuk kemi një marrëveshje, janë dy marrëveshje kuadër për kufirin, për menjanimin e incidenteve dhe për ruajtjen e piramidave, të cilat nuk janë nënshkruar sot e kësaj dite. Edhe ky është një situatë, është një injeksion negativ në marrëdhëniet. Krijon atë frymën e mosbesimit, të frikës, të idenë që na e kanë me hile se kjo lidhet me këtë, se pasaj ndërtohen ato memorialet aty në pavarësisht mënyra krete papranueshme si që janë ndërtuar, pa pasur një protokoll, pa pasur një marrëveshje, por lidhet gjithçka pasaj lidhet, kuptoni, ka një mendim më mbrapa që të qonë gjithmonë. Këto gjëra, unë gjykoj që politika shqiptare duhet i përballoj në frymën e miqësisë dhe të partneritetit me palën greke. Këto duhen hequr, këto pengojnë, është çështja e pasurive pasaj, e cila gjithashtu është një problem. Problemi çam, i cili është problemi çam, se çështja e pasurive mund të jem dhe unë interesuar, kam dhe unë ku diun se çka kanë ata gjyshit ose kanë lënë andaj nga Ekaterini, po u se ndjej atë problem, e ja kam falur, se mirë, po për ata është një çështje, për ata është një çështje etike, ata janë, ata kanë jetuar, janë rritur, jetojnë sot e kësaj dite, dhe ka një raport me tokën e tyre, ku kanë lindur, ku kanë jetuar, i cili u është ndaluar, ata s'mund të shkojnë, nuk mund të shkojnë as varret e të parëve tyre. Dhe kjo është absolutisht e palejushme. Ka raste të tjera të ngjashme dhe në Europë, po trajtohen ndryshe. Raste të ngjashme, jo identike, sepse rasti i çamve është vërtet tragjik, domethënë nuk ka raste si rasti i çamve në Europën pikërisht të menjëherë mas luftës së dytë botërore. Kështu që unë gjykoj që këto gjëra duhet të ballafaqohet politika, por që politika jonë duhet i trajtoj, nuk i trajton, sepse, shiko, unë do t'isha dhe me një që e tha në nëzënjë nga ta zotrinë të dy në salë, tani dhe politika, ne flasim për korupcion financiara, po jo, ka dhe korupcion politik, mund kemi edhe qeveritar, edhe politikan të korruptuar, të cilët janë të implikuar në, ose kanë konflikte interesë, është gjënë, dikush është biznes, në dikush bërnë biznes e ande dhe thot që mënyra me mirë për të lënë që të ecin punët e veta është për të heshtur për disa probleme. Po them, institucionet shqiptare, dhe kuptoj politik, kuptoj institucionin, jo personat veçantë, që politikanë të veçantë, duhet i trajtoj këto çështje, sepse janë çështje primare në marrëdhëniet me dy shtetë. Nuk mund të ndërtosh marrëdhënie solide, nuk mund të shikosh përpara nëse nuk zgjidh ca probleme që janë trashëguar nga historia dhe që nuk kanë absolutisht asnjë arsye që të ekzistojnë akoma. Nazarko, her pas here në analizat që bëjnë gazetarët edhe në bisedat, sepse në shtyp janë dhe më të rezervuar për të shprehur disa mendime. Gjithmonë thuhet për shembull, kur pritet të ndodhi një rotacion në qeverisje etj., që Athina luan goxha rol në këtë drejtim. Në çë kuptim? Që në rast se X-i Nano e ka mirë me Athinën, atëre do vazhdoj të qëndrojë gjërat do ecin kështu. Në rast se fillon Berisha rikuperon me Athinën, atëre ne presim që Berisha do vinë në pushtet, siç edhe erdhi në pushtet pas takimit të Gexhit, pas disa deklaratave goxhat forta dhe që tregonin që kishte ndryshuar shumë nga i Berisha i pari 92-96. Si ta shpjegojmë këtë
këtë po e quaj arrogancë, por edhe forcë që ka Athina në politikën tonë brënda, këtu në Shqipëri. Berisha e kam bajtur fjallën, nësot po shikojmë që vizita Erdoganit e kryeministrit turk është tyrë, dhe me shumë gjasa jo është duke ndodhur, do në kjo shtytje për shkak se ka një presion. Pala jonë në negociatat me kompaninë turke Çallik për shitjen e Alp Telekomit, është duke krijuar vonesa të cilat unë mendoj, unë supozoj, që në mos janë sponsorizuar nga ato aktor ekonomik, apo faktor ekonomik që janë edhe politik njëkosisht, i bëjnë mirë këtyre faktorve, që janë rival dhe që shikojnë ardhen e një kompanie të tretë në tregun e celularve, si rrezik përfitimet e tyre. Dhe zoti Berisha, mendoj unë paktën në këtë pjesë partë mandatit vetë, është totalisht në ndikimin e këtyre faktorve. Paradoksalisht, zoti Nano që ka një imazh si filogrek, dhe unë fakte kam thënë në rastet tjera këtë, në pjesën e fundit mandatit ti, ndryshoj qëndrim. Janë disa projekte cilat, se tu është projekte të ti, shqitje, privatizimet, cilat i dhamë frimarje tregut dhe thyen dominimin e apo kontrolin e faktorve apo ndërmarjeve ekonomike greke. Tani, zoti Gjufi trajtoj aspektin historik. Ka dhe një realitet ekonomik të marrëdhënë midis dy vendeve. Është ky realitet ekonomik që bën ligjin. Është ky realitet ekonomik i cili imponon një optik të re si pas të cilës, dhe me thësh, Greqia është vërtet me efort, apo jo, por dhe Shqipëria ka instrumenta presionin ndaj Greqisë, të cilat kjo qeverit do duhet i luaj. Sepse ne flasim, edhe zoti Barka e thakshu me lëqetësi e faktin që ka 700.000, 30% të shqiptarve, dhe me thënë që janë në Greqi. Por këta 30% kanë depozituar 3 miliard euro në bankat greke. Këta 30% shqiptarve atje për të marrë një për të rinovuar lejen e qëndrimit, ata e nësimen që thonë greket, duhet paguen 400 euro për kokë, dhe për të rinovuar shdo vit, dhe që i bje diku një 300 milion euro, dhe më thënë shdo vit, që shkojnë vetëm për rinovim në dokumentave. Këta njerës paguen asikuracionet kur janë të lishëm, dhe që ka shumë gjasa që nuk do t'i marrin, që shqiptarë depozitojnë në bankat greket, vendosën Shqipëri një 600 milion euro, pra ka një realitet ndërthurur dhe hapsira që ne të bëjmë politikë të pavarur, ekziston. Ajo nuk është duke u shpëtzuar, dhe këtu mendoj që ka edhe media, dhe më thëmë, luan rol negativ, edhe media është ndikimin e këtyre faktorve, kështu që, por mendoj prapë, dhe më thëmë, që Greqia e ka parasysh këtë, dhe këtu vite pyetja jote dytë që, a ka Greqia frik nga krimi i klime antigreke? Po, dhe kjo është arsyeja, gjykoj unë, pak në dalim nga miku im Gjufi, që Greqia në lidhje me çështjen e videos mbati qëndrim korrekt. Greqia i ruhet krijimit të një klime masive, publike, antigreke, sepse kjo klim do të cënonte investimet e veta. Këta faktor ekonomik, ju thash, janë të fuqishëm këtu, apo jo, i ndikojnë dhe politikën greke. Dhe ata janë të interesuar që midis dy vendeve, apo jo, të ketë marrëdhënie të qeta, të ketë marrëdhënie miqësore, e gjithë tjera. Dhe kjo është ajo që duhet të bëhet parasysh. Loja me shumën zero. Ajo që i bëndëm Shqipëris, i bëndëm dhe Greqis. Po të navigosh në internet dhe besoj e përdori internetin njërë pasere, mund të gjesh një material ku unë nuk do të them tani qëllimisht as sajtin dhe as emra, mund të gjesh një material ku ketë nominuara në forma antireklame të gjitha kompanit, të gjitha firmat greke që operojnë në Shqipëri dhe që i bëhet thirrje që shqiptarët të mos i frekuentojnë, të mos përfitojnë, të mos blejnë nga këto firma dhe të mos marrin shërbime nga këto firma. Duke jemi në këtë linjë që foli Nazarko pak më parë. Pra, nuk është çështja vetëm tek flamurët që digjen në përsheshe. Duke sikur ka filluar një lloj reagimi në anën shqiptare që më para nuk ishte. Unë e thash në për të që nuk është vetëm ajo që thua ti, por shikoj në shumë sajte që kanë origjin shqiptare, një frim antigreke, jashtë zakonisht të theksuar... Jo, këtu fol një sekund, të asjaroj, të lutem Barga, sepse më duhet të asjaroj. Ky është bojkot, që të bëhet thirrje për të bërë bojkot, ju e dini, ndodhin dhe në vënde perëndimore bojkote, s'kanë bëjnë me frymëra nacionaliste.
është një bojkot që i bëhet mallrave. Është nacionalizëm ekonomik. Është reagim ndaj asaj që shqiptarët mendojnë që heqin nga grekët. Ë? E unë prandaj aty në të njëjtën linjë jemi. Pra unë fola për ekzistencën e shumë sajteve të tilla, të cilat kanë si dhe kjo është jashtëzakonisht e dëmshme dhe e keqe, të cilat kanë si synim që nuk e di kush organizon, kanë si synim që nuk ka lidhje me Greqinë, ka si synim që ti mbajnë emigrantët shqiptarë në Greqi me një frymë nacionalizmi që të mund të izolojnë nga pjesa tjetër e shoqërisë greke. Dhe deri dje kanë qenë të izoluar për faj të shoqërisë greke, ta themi, ti themi gjërat e vërteta. Unë nuk besoj se është kështu. Për shkak të mediave greke, për shkak të politikave greke, ndodhur. Për shkak të fshesërave greke. Shiko. Jo, ti themi gjërat dhe pastaj flasim. Ato nuk është se askush nuk i ka mohuar se nuk ka ndodhur. Edhe fshesa greke ka ndodhur. Edhe në media kanë dalë, edhe. Ashtu siç ekzistojnë që një masë e madhe njerëzish nga emigrantët janë keqbërës atje. Pra, nuk duhet të hyjmë këtyre detajeve, po unë kap një fenomen. Në të dhënat e fundit të kriminalitetit. Sa e madhe? Sa e madhe, se ka dalë ministri i brendshëm i Greqisë dhe ka thënë që indeksi i krimit tek shqiptarët në Greqi është më i ulët se tek rusatarja greke. Te rusët dhe te rumunët. Te rusët dhe te rumunët. Pra një minutë, ata mbarojmë atëre. Pra e keqja ka një reagim jashtëzakonisht shumë të madh në krahasim me të mirën. Dhe krahasimisht i dashur Nazarkov, ndodhi një diçka, le të marrim Italinë. Se folëm për fshesa. Në Itali për shembull, në bazë statistikave, ekzistojnë që rreth 1000 shqiptarë që kanë tentuar të hyjnë në Itali janë vrarë. Janë vrarë me dërgjegje të plot nga ashtu. Veç rasti Tanies nuk ka rast tjetër. E keni gabim. Ekzistojnë evidencat e qarta për atë. E keni gabim. Dhe nuk ka reagime. Në Greqi po, ka ndodhur fshesa, por nuk i kanë vrarë. Ka ndodhur dhe mund të kenë vrarë. I kanë vrarë kufi. Janë vrarë, janë vrarë. Edhe në det janë vrarë. Krahasimisht flasim. Nuk ka kemi mishë shifre pa dëgjuar ndonjëherë, domethënë. Shikojeni dhe gjeni. Nga cilat burime e keni domun që ta dim? Nga burime shqiptare. Asnjëherë. Nga burime shqiptare. Por ja shto rastin e Anies Sibila është rasti më flagrant i sjellje, anormale të një qeveri e cila në vend që të kërkonte llogari pa ashtu si dalar, ishte Bari në 91-shin një rast tjetër i tmerrshëm i shqiptarëve që u mbyllën në stadium në Itali prap. Pa diskutim. Jo, them ka një diçka tjetër domethënë që shumë morale. Në vend që të kërkonte llogari pa italiane, që pse i hodhi në det ata, i thoshte faleminder që do të nxirrte nga uji 87 njerëz. Ashtu. Pra, krahasimisht, unë nuk dua të bëjmë krahasime. Krahasimisht me masën e madhe të emigrantëve që ekzistojnë në Greqi, problemet janë vërtet më të pakta dhe prapë këtu duhet të qëndrojmë atë gjë, që cila është shumica? E do thënë esenca pozitive e problemit. Ashtu si duhet parë krahasimisht edhe marrëdhëniet që ekzistojnë midis do të thënë raporteve që ka Shqipëria me vendet e tjera fqinje. Barga, atëherë të lutem jo se do zgjatemi shumë te e fundit sepse sensi i pyetjes ishte tjetër në fakt po, që e nisa. Kur të mora shembullin e sajtit ku bëj thirrje për bojkot të mallrave greke, thelbi pyetjes ishte ky. Natyrisht Greqia ka reaguar me Turqit, me Maqedonasit, me atë që quhet ish Republika Jugosllave e Maqedonisë, me shqiptarët ka reaguar. Domthonë Greqia në vetvete, duke qenë shteti fuqishëm, antar i Bashkimit Evropian etj., ka forma të ndryshme reagimi, duke filluar nga reagimi popullor deri tek reagimi në kanale zyrtare dhe qeveritare. Për çdo problem që ajo mendon që është cënuar. Tani shikojmë që në Shqipëri ka filluar të lëvizë kjo, jo në politik, ndoshta më pak në politik, por tek njerëzit. Pra, ti e shikon këtë si një rikthim të dinjitetit të shqiptarit apo si një fryrje nacionaliste të shqiptarit? Shiko. E kam dhe për zotin Naçës gjithashtu. Shiko, problemi është fare i thjeshtë. Ta nisim nga investimet greke. Unë nuk shikoj që ato të kenë një paragjykim. Ndryshe nuk do të ishin sponsor kryesor të gjitha emisioneve që janë me frymë vendi greke. Pra, dhe ana tjetër është kjo gjë, është edhe kjo gjë tjetër, që kërkohet të vendosen një dyzim midis anës ekonomike dhe anës nacionale. Dhe pikërisht
këtu që ndronë dhe reziku. Në qoftë se nga pala greke, investimet nuk kanë dhe duket fare qartë kjo gjë, që nuk ka një tendencë nacionalisht, veprojmë me ligjin ekonomik, se me të njëjtat, ose në Bulgari për shembull, ka një numër më të madh investimesh greke, ose në Rumani, ose në Shkup, ka një numër investimesh më të madh në raport me Shqipërinë. Dhe nuk ka, do të thënë, vepron ligji ekonomik, ose arsyeja ekonomike e integrimit, ose e depërtimit në Ballkan, për tregje të lira dhe fuqi punëtore. Ndërsa e çuditshme ndodh dhe nuk vjet për shkakun reagimin në Bullgari për grekët që vajtën atje që ti rrjepin dhe ti marrin. Dhe ja mbarova të fol. Dhe ndërsa në Shqipëri lidhet ekzistenca e investimeve greke dhe vetëm greke, as italiane, as turke, as amerikane, as ashtu, me ekzistencën nacionale. Po ja, pra janë ato dyshimet që ne kemi për shkak të ferrave që tha zoti Xhufi. Për të japë edhe një me dy ashtu. Më vjen keq që për zoti Xhufi i thotë këto vazhdimisht. Dhe bën mirë që i thotë. Por unë mendoj që para se ti thotë këtu, ai është politikan, ka qenë me post ministror, duhet që ti kishte bërë presion politikës për të zgjidhur, se nuk do të zgjidhim ne në kanalet. Edhe kjo është një formë presioni që bëjmë. Është një formë presioni, po dakor, po jo e vetmi ama. Absolutisht. Dhe jo e përhershme të njëjta gjëra të njëjta, domethënë tek zoti Xhufi është një klise dhe e shtyp butonin dhe i thot. Mirë bën që i thot. Po problemi është që duhet piknisja, zotë, është piknisja gabuar që krijon të gjithë problemet pas. Dakor jam me ti. Po problemi është që këto duhet të zgjidhë politika, duhet të zgjidhë shteti. Atëherë ti bën një presion, ke të ulet të dy palët dhe ashtu. U arrit. Okej. Zoti Barda, marveshja të lutem. Ose ajo traktati i miqësisë dhe ashtu. Duhet të ishin para aprir problemet. Dakor. Ose të mirë kjo që bazë për të ikur. Ta dëgjoj dhe zoti Naço, jemi në minutat e fundit. Sa për marrëdhëniet shqiptaro-greke, në gjykimin tim i shof në pikën e tyre metrit. Të gjithë këtyre viteve të fundit. Dhe prap në gjykimin tim nisem nga fakti se midis Shqipërisë dhe Greqisë nuk ekziston një ligë lufte, po ekziston një traktat miksie i vitit 1996, të firmosur nga presidentët Stefanopoulos dhe Berisha. Pikrisht, nga ky traktat i miksisë dhe i bashkëpunimit duhet të nisemi për të parë marrëdhëniet, dobin e tyre, po edhe ardhmërinë e marrëdhënieve shqiptaro-greke. Mua më duken marrëdhënie shqiptaro-greke të kohët fundit edhe realiste, edhe praktike, edhe konstruktive. Shof që klasa politike reagon më mirë. Ndash klasa politike në Greqi, ndash klasa politike në Shqipëri. Sepse kanë një vizion tjetër. Nuk kanë një vizion darje kufish, po kanë një vizion rënje të kufive. Jetojmë kohën e rënjes kufive dhe jo të ndarjes kufive. E dyta, nga ana praktike, nga ana shoqërore, marrëdhëniet janë shumë planshe. Sepse, përtej firmave të mëdha greke që operojnë në Shqipëri, përtej firmave shqiptare që kanë marrëdhënie bilaterale me Greqinë, janë njerëzit, janë shqiptarët dhe greket, të cilët janë lidhur me një mijë miqësira, më dështire, të cilët janë ndodhur në fatkeqësi në gëzime njëri tjetrit. Pikrisht këtyre duhet të mëshojmë. Dhe, të vijte ideja juaj, ka apo ka frikë Greqia nacionalizmit shqiptar? Nga një frymë anti-greke në Shqipëri. Po, sigurisht, Greqia nuk e dëshiron frymën anti-greke në Shqipëri, sepse ka një vizion tjetër për Ballkanin tërësi. Se në qofse do ketë në Shqipëri një frym anti-greke, atëre vetë vizioni i Greqisë për të luajtur një rol lokomotive të Komunitetit Evropian në Ballkan, vjet në dyshim. Dhe Greqia për këtë po punon me shumë zell dhe me përgjegjësi. Kemi një deklarat para 10 ditëve të kryeministit Karamanlis, i cili është i pari që shtron në Komunitetin Evropian nevojën e integrimit të Ballkanit në Komunitetin Evropian. Sepse bëni deklarime se ato që bëhet, se i prishni punë edhe rolit lokomotiv. Ka një gjë. Edhe ne si vend, si shtet, kemi nevojë të marrëdhënieve të mira me Greqinë, se ne jemi edhe në procese integruese. E çfarë pra? Për cilat Greqia është avokatja jonë kryesore. Kjo është
Ishte avokatja jonë kryesore greqiane. Asnjëherë nuk ka Karamalisi nuk kërcënoi, kërcënove ti këto. Ky ishte problemi, këtë po themi ne. Por çdo gjë lëviz mbi një logjik ekonomike, politike, shoqërore, pa diskutim. Pak pikërisht mbi këtë logjik do lëviz edhe politika greke edhe politika shqiptare dhe po lëviz mbi këtë logjik. Do shikoj se e ardhmja nuk janë as videot e turpit dhe as djegja e flamujve. Okay. Kemi ardhur në fund të emisionit. Ju falenderoj që ishit sonde këtu me mua. Ju falenderoj dhe juve që na ndoqët. Miru pafshim.